Për trajnerin e Vllaznisë Bart Ranieri dhe pse gjatë ballafaqimeve të para të vitit 2015 janë regjistruar vetëm humbje, skuadra që ai drejton ka arritur të prodhojë lojë, e cila sidomos në ndeshjen e fundit me Tiranën është vlerësuar së tepërmi në tërësi nga specialistë dhe analistë të futbollit. Ndër të tjera, ai pohoi se është i pavarur në vendimet që merr, qoftë në përcaktimin e formacionit të parë, por edhe të listës së 18-shës që ai mban në dispozicion një ditë përpara ndeshjes. Këto dhe të tjera rreth ecurisë së ekipit gjatë kësaj periudhe, Ranieri përcolli në emisionin Sport Show, transmetuar mbrëmjen e së hënës në TV1 Channel. Questa è una cosa che io posso gridare a voce alta, qua non mi ha mai detto nessuno nulla. Kjo është një pyetje që un do mund të flas me një zë shumë të madh. Perché immaginatevi se qualcuno mi dice una cosa del genere, l'indomani anche di notte io chiamo la conferenza stampa, dico quello che devo dire e vado via. Kjo unë po ta imagjinojmë që mund do të më thotë. Unë do të essere libero di esprimersi. Po se mund do të më thonë një gjë të tillë për me bë formacione, për me bë gjë të tjera, unë nesër do të mbroll konferencë, do të bëj një konferencë shtypit. Ognuno deve essere libero di esprimere il proprio pensiero. Dhe çdo njeri mund t'jeni lirë me shprehje idetë tija. L'unica cosa che io dico e ribadisco sempre. Një gjë që unë thamë e thamë gjithmonë. Che non è scritto da nessuna parte che i dirigenti, il dottore non scrive la mattina a un dirigente, a uno che vuole entrare a fare il dirigente della Vllaznia, tu per stare bene domani devi andare nel board o devi fare il dirigente o il presidente o l'allenatore della Vllaznia, no. Që edhe doktori për shkakun mund të thonë drejtorit mund të shkojnë te drejtuesi, duhet me hipë bëh shumë me shkuën në formacion. Ognuno deve entrare in un club con la consapevolezza di svolgere il proprio ruolo. Çdo njeri do të vinë tecnico, do të vinë amministrativo. Do të hinë në klub me pa edhe gjithë kompetencat që ka, kompetencat teknike dhe kompetencat amministrative. Un obiettivo che se per tanti di voi l'obiettivo è finito, per me non lo è, che è quello della Coppa. Një objektiv qose për shumë tjerë objektivi i kupës ka marru, për mua hala nuk ka marru. Chi ha detto che non posso andare a fare risultato l'impresa? Nuk është të thonë që unë nuk mund të shkoj në kukës për me bo një rezultat një. Allora? Së bashku dhe me tëftuarit e tjerë në panel, u diskutua dhe për lojrat me dorë dhe atletikën. Ndërkohë që përmes lidhjes telefonike me studion e Sport Show, komunikoi dhe gazetari Dëfrimet Hasani dhe mbesa ati Ambra Meda, e cila pas një kurimi të gjatë në Gjermani, me zitën e së hënës kam rritur në Tiran, duke dalë fituese më sëmundjen e rëndë që e mundonte prej më shumë se një viti.